Presidenti Amerikan Joe Biden do të vizitoj Izraelin të mërkurën, teksa vendi bëhet gati të nisë ofensivën toksore kundër militantëve të Hamasit në rripin e Gazës. Siç bëri të ditur sekretari Amerikan i shtetit Anthony Blinken, Biden do takohet me kryeministrin Benjamin Netanyahu dhe do ta bëjë të qartë se Izraeli ka të drejtë të mbrojë veten. Kreu i shtëpisë së bardhë do të informohet mbi planet e ofensivës toksore dhe do të diskutojë mbi mënyrën se si Izraeli do të zhvillojë operacionet duke minimizuar viktimat civile. Së pari, presidenti Biden do të rikonfirmoj solidaritetin e shteteve të bashkurat Amerikës me Izraelin dhe përkushtimin ton të palëkundur ndaj sigurisë së vendit. Së dyti, presidenti do të përcjell mesazhin e qartë dhe të paangatërrueshëm për çdo aktor, shtet ose jo shtet, që të mos përfitojë nga kjo krizë për të sulmuar Izraelin. Sa kaq në paralajmërimin më të fortë deri më tani, Irani që mbështet Hamasin, ta se do të marrë masa parandaluesi, si që quajti, kundër Izraelit gjatorve në vazhdim. Besohet se kjo mund të nënkuptoj përfshirjen e milicisë së fuqishme të Hezbollahut, të mbështetur nga Irani në Liban, e cila ka shkëmbyer zjarr me Tel Avivin gjatë ditëve të fundit. Ushtria izraelite vjon bombardimet kundër pozicioneve të militantëve në Gaza, ku sipas OKB-s, sistemi shëndetësor dhe spitalet po shkojnë në kolaps. Sipas autoriteteve palestineze, të paktën 49 persona u vran, si pasojë sulmeve izraelite mbrëmjen e SHN-s, duke çuar në më shumë se 2700 numrin total të viktimave në Gaza. Mbi 1300 janë humbjet e jetëve në Izrael, pas sulmit masiv të Hamasit. OKB paralajmëron se mbi 1 milion palestinez të shpërngulur nga shtëpitë e tyre, ka nevojë urgjente për ushqim, ujë dhe karburant.